Sonte është super special. Para se m'ja thon emrin, emrit tina i ka shtu shumë parashtesa, dhe me thonë mas pari këngëtar, mas nej humanist, mas nej pa kumar me politikë. Mirë se të gjeta, Jeton, faleminderit për ftesën. Menoj që do të me thonë jena super mirë, për arsye se kena lirin. Është marrë mos me qenë human, ma bërën pyetjen a karriera, a dashuria, thash pa dyshim dashuria. Nuk më mi bo gjanat pa dashuri. Një me qysh kalove me atë punëtorin e KEK-ut? Ai zotnia nuk ka lyp ndim, është një farë heshtje, do më thonë, ja, se s'po më intereson ma. Edhe ata që kanë votu e që kanë rrejt të ponat, i kanë shku të ponat në fushë. Ka 3000 euro në mujtë mi ardhë. Verës, 3000 euro, 10.000 euro dimrit. Jo, hej, gati me, jo bo do debate, gati me kriju vllavrasje, vlla. Një tren me dalë pishina më kinë, të na arritet çmimi smoka. Nuk ka sikur lope, që të ma kënë një kongë, ta kënë një kongë, mos më ndashtu asfalt rrugën, s'më me cilë tunela. Se kjo varet e s'të shkoj me.